tani do të ndryshojmë krejtësisht atmosferë, sepse tani do të vinë ata dytë fortet e televizionit, Sultan TV. I ndjekim. Bravo. Më vjen mirë, faleminderit të dashur student, që e keni mbushur këtë auditor plot në një ditë si kjo, ku kemi një takim me njerëz të medias për shkencën e komunikimit në publik. Atëherë ftoj pa humbur kohë pronarin e televizionit Sultan TV, Kapo Kaplani dhe drejtorin ekzekutiv Ekuran Ekurishtja. Ju lutem ti presim me një duar. Mirëmbrëma, mirëse erdhët zoti Kapo Kaplani, zoti Ekuran Ekurishtja. Atëherë mirëmbrëma. Si që shini auditori është plot me student, të cilët me zor presin t'ju bëjnë pyetje në lidhje me shkencat e komunikimit në publik. Kemi erdhët të përgatitur, se kemi problem fare, iq mos e qaj kokën. Pyesni që të doni, vetëm një gjepë ju them student, kini guxim. Pyesni. Guxim. E pra, merni guxim. Përshëndetje, jam studente në vitin e parë për gazetari. Pyetja ime është për zotin Kapo. Bravo, ja, një pyetje, fol. Ku i gjetët lekët që hapët televizion? Faleminderit. Ika unë. Mos më lërë vetëm për kohë këtime. E, guxim, po e ka shumë guxim, tjo, e. Të shkjo pyetje. Ka 25 vjetë nuk e gjendo të shteti ku i gjeta leka të unë. Do të gjeshti me një pjetje? Ja, për faq. Po jo për gjithsoj si kur të pjesun, qërë mbadhje ke veshur ti brazilianka po tanga? Avash, u shkrit. Jo, ideja është që duhet i përgjigje një pjetjes, se për këtë punë e emi këtu të shkrit. U për vete qesha, qëfse ti nuk e kupton që përre? Ke probleme me vete në atere. Me vete ke probleme. E pjete tjetër? Më falni, po, kjo sillja juaj është shumë arrogante. Dhe më lejoni të them që e keni komunikimin zero. Tipi! Po, e re, bjeri me bështyme, ma, të do me remi neve, qarë? Kemi ardhë për shkollim të molera, të që i do të rëgojmë shkollet të prokëtende. O, ti, zogo, të lutem shumë. Se ne jemi të kulturuar. Kam tre diploma unë, tre diploma kësa për djeni për shkollet, këptan? Asho, desha t'ju pjesë, qa degës jeni diplomuar, e? Po nësë kemi mbaruar pyjoren, ma që të dim që degë kemi mbaruar, ma ti. Në degë do i vim dhe! Më falni, ju, zoti Kapo, si manjati medjes, do të dim të dinim... Unë manjak, po unë po pa ta prekur një punojnë se televizioni me... I rendë të kanë cilim unë në gryke këti... Qa? E mua me rende kanë ciri mu në vend të ligë. Që është ga manjaku në? Dë gjoni, ju më keqë kuptuat. Nuk thash manjak, do të të njëri i pushtetëshë me para. Po me prezit i gjeneruar, bashka të ruat të shqipe fare, me qërë. Që kiri do manjat, me pëthuaj me i pasur, bos, pasarik, që kiri e manjat? Po e ka me pyte tjetë, do përne pyte jo. Për shëndetje, doja u në pyte. Zoti Kapo, a mendoni se media ndikojnë vizualisht vizionin i vizionarve të politikës tonë? Nuk e një këtë vizionarin, dojtë politikani i rikë, se 100% dojtë akshima në televizion e këtë. Po këtë njëftë nuk diskutohet, po këtë njëftë diskutohet. Po juve, zoti Hekuran? Unë? E plere të tha zoti. Kelar që mento të rjetën u bere zoti. Kam investu për vetën. Bravo. Qëfa kishë të hu? Seksi? Si drejtor që jeni, sa përpiche një ju për lajmin tuaj? Shumë! E ndjekim lajmin kam a kamës! Ku se kam ndjek? Në shimë, borë! Rendën! Në pratopuze e kam bërnavit me lajmin! Kemi ndjekur të më thëmë. Zoti Kapo, sa shkojnë fitimet e televizionit? Teçken e seçkes, që pëtje? Qa të su denë që mëllë? Po mirë, bere qave, dhe tre mujorin e parkë kemi vazhduar shumë mirë, për dhe është kemi dalë me tonat, po qarë dua me më kate dhe lekat nuk të regojnë me, jene Tereziti apo jo me. Po që e të sudit, lekena farëm! Ja, më falë të ashtë se juve që jeni ignorant komplet.
A, nuk desh ata. Ja, mos i apni sytë fare ashtu, më kanë shkënjur juve, më kanë shkënjur të gjithë gjërat, më kanë shkënjur. Domethënë, kjo është jashtë. Domethënë, jashtë standardit. Këta që janë në shkollë janë për zëmbari. Neve që pas kemi lekët, që kemi ignorantë. Unë jam për vetëm, unë sa më ato ignorant. Ti po të dosh? Bëm edhe një ratë pyetjen e parë. Po patjetër. Ku i gjetët lekët që hapët televizion? Me mall. Gjithë ata që nuk e dinë që është malli, drog, drog! Me gjopa, grabitje, të tëra, dy njerëz i kanë lekat në Shqipëri, dy lloj njerëzish, politikanët dhe të fortit. Të dy apalët me malli kanë bërë. E që zëngrien juve pjesë një atje? Me malli kanë bërë, unë vetëmi kanë bërë me gjepë. Që i zëngrije një pysni, mitën, berishën, ramën, ku i ka gjithu lekat, që si pysni këta? Qëper gjithu të meni, he? Bashpunojni menive, bashpunojnë të tërë, ja ta dini. Edhe ka egzistuar shpreja të rritën, mos të lenë zoti pa shoqëri, pa familje, këta futën shprejën e re, mos të lenë zoti pa leka. Pua! Sa punë ke folë? Ta unë kësa tullën! Zoti Kapo, më falni, sa po me erdi një mesaj nga një shoku im që ndodhet këtu në salë, dhe më shkruan, pyete Zotin Kapo, a ka bërë burg, faliminderit. Kështë bërë këtë pyete da? Tu nga salë a ishte? Kështë bërë këtë pyete da? Gjema e kuran shpejt. Ti e bërë këtë pyete da? Si e ka emrin? Falë, falë, si. Ku është e shoku është këte? Aja, ty është? Ua! Kush është mundi këtu? Ti e mundja? O, në shpa se gjujtë! Hajde e kuran, se mbaroj një orë parking dhe me dhem shpirti të paguaj dy orë parking bashkisë. Po qa thua, qa thua? Po t'i le 100 euro t'jenë bijosën! E, po këtu me dhem shpirti, se të ma marë dyshkën bashkia? Ikëm! Ku paskom këmë? Bravo, faleminderit shumë të nderuar student, pra si që pat, treguat shumë të aftë që t'i fusni në kurth këta personazhe. Dhe që i profesori do t'ju jap vetëm një porosi. Me që jeni student, të gjithë, mbaroni sa më shpejt, merrni ato diploma, dhe sa të ketë njerëz në media si puna këtyre, një orë më larg Shqipërisë sa më shpejt. Kaq, profesor.